Enea Kovaci, ish boksier kampion i Shqipërisë me Tiranën, sot sekretar i përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Boksit, që sapo mbylli veprimtarinë e fundit të vitit 2025 Kupa e Shqipërisë në Shkodër. Urime për mbarvajtjen e aktivitetit. Falenderit shumë, falenderojmë sidomos gjithë sportistët boksierët tanë, të cilët edhe pse ka qenë një vit i vështirë nga ana e buxhetit për Federatën Shqiptare të Boksit, kanë suportu, kanë bërë servitje, na kanë përfaqësu kombëtarën në për aktivitetet ndërkombëtare të kampionatit evropian, kemi arritur të fitojmë 2 medalje në vendin e tretë dhe në shumë turnete të tjera. Gjithashtu, pjesëmarrja në kampionat ka qenë e jashtëzakonshme, i cili u zhvillua në qytetin e Vlorës dhe sot u pasua me zhvillimin e Kupës Republikës Shqipërisë, i cili është aktiviteti i fundit vitit për Federatën Shqiptare të Boksit, një përfaqësim i mirë, jo ashtu si shpritet, po gjithsesi i ka arritur qëllimet e veta. Diçka për Vllazninë, e cila fiton 2 trofet kryesor të vitit. Ekipi Vllaznia, si çdo vit, bën një paraqitje të mirë. Pasi punon shumë me sportistët e vet dhe gjithashtu ka shumë masivitet në pjesëmarrje. Dhe cilësia pastaj dihet mëse tregon rezultat. Çfarë presim nga boksi shqiptar për vitin e ardhshëm? Nga boksi shqiptar për vitet e ardhshme presim të mundsojmë realizimin e ëndrrës që kemi ne, që një nga sportistët pretendent tanët të ekipit kombëtar të arrijë të kualifikohet për në lojrat olimpike. Gjithashtu, fati jonë i madh është që kemi sportista shumë mirë në brezat e rinj, cilët janë pretendent për medalje në kampionatet elitare, europiane dhe botërore, për moshën të rritur. Po punojmë shumë, bashkëpunimi është i gjithë, jo vetëm se ekipi kombëtar shihet si atributi gjithë trajnerëve tanë. Ka element nga gjithë, nga Shkodra, nga Tirana, nga Vllaznia, nga Flamurtari. Punojmë gjithë bashkë, shpresojmë që të marrin medalje këta djemë, se këta nderojnë neve në radhë parë dhe veten e vetë në radhë dytë, si renditje. Faleminderit, suksese në vazhdim. Faleminderit.